Ej, Art, po du me të pyt, a e ke vetë në ikon që e ke dhirë Santionën aty e një shtrine për kauqa e të bu do poza, do poza, do sene, se kjo tash kjo bija jonë. Avde falme. A ke marrë një në ikon? O, avde falme. Kisha në qa me thonë. Po, avde falme. Këtë familja jena me rakos. Shë zoti babuka pej Brezovicës me skia deri në Ferizaj ka mri. Ja tha thiri, tha, apo më vini me morë, tha se s'po shkan ma shumë. Tha dhe që të dyqysh e morë. Tha pse balle që ka ndodhë? Tha qysh ashtu Santiana. A kena menu që është qike e shpis? Kjo ishe banesa! Santiana është në tërë, një ku më thonë edhe live, kërë më njëftu me ta, kjo është i kohije, më kërkon po kamera, së nuk u dashtë, më kompliku me ta, mi kallëzu çka me bu, ten është shumë e mirë edhe i kom thonë ti, nuk është për këto. Është një Santion. Santi është artiste, edhe... E kompletume edhe është my world. Kush janë ka po fotot? Motra jam me telefon. Me telefon? Do më thonë, si një pregadit në i sen? Jo, jo, me jo, bo ka qenë veç një lunch kështu normal, tani. E ka pas ditlindjen Arte. Yes. A me 24 janori këni bë qëtë foto, a? A kishit mujtë me bo edhe njerë qatë pozë që të kauqin e sullosit? Po s'na zenë se Santi është... E kisha bo veç jo me fustan tutna që unë i fotografaj ata që na bojnë. Jo, të shekon me mineq nuk e kishin bo, se me fustan sens shihet. Interesant. Që ki qefti unë e ty s'ta Po, zotin bre, a që në përmuna kështë pi fotografaj. Qysh e kini bo bre? Që unë e motra artit. Qysh e ko emrin të përshëndesin? Bardha. Bardha? Yes. Jo, që të natash për një ma. Jo, kjo, që të një fotografaj. E, edhe ma ne kena me këqyrë, cila ma e mirë, po dhe, qashtë, ona e kundër, hajde. Që është Santi? Që për qashtë një ma, bre. Gjigant. A, ti kisha pos dur të arsimit. Që të arsimit? Hajde, ama, të këshim pos mrapa një piktur me violin. Bo, thash mu. Tri copa i keni qëtu. Që? A pëshen që s'ta pëshen e ty? Që a du në esencë, sho pas i zaserën e? Në në? Hajde. Wow. Po. Part 2. Ju ka afru. A ju ku më afru? Nice. Nice. Këto kur ti bojnë iPhone 9, a ti qysh dalin? Fantazi. Ja u qaj manena. Kam Po, për pjetë. Faleminderit, Robi. Jo, shumë të mira kanë dalë edhe u bo pak e madhe, kanë shkrujt Jo, e kanë po thonë. Shumë. Shumë u bo madhe. A fillon me një ma kanë thonë uru komente, prej ke pas fisit, komente? Prej fundit fisit, së që një shaje çdo. E dhe dhe këneja urime, urime, urime. Ti faleminderit, sa vjet i ki bo? 23. 23. Faleminderit, 23 kom bo. Jo, më pra ditë lindje, nusja, nusja. Për ndryshe, kur e kom postu qatë foto, më ka shku Instagrami reach-i 10 milion. Reach-i, Instagrami 10 milion. Do me thonë, qatë shumë ju intereson njerëzve, qka bëj, me kon lidhna, edhe ajo foto shpërndo një 6.000 e diçka herë që ja kanë qu një një tjetërit, kështu. 7.000 shares më ditës, Po, dhe, ajo po. është big deal. Se kena shty heq Po dhe se as keni normal. pas në farë bashkëpunimi, a në Jo. farë projekte, a diçka, din veç që keni bo, baf, U konë shumë spontan, dhe spontan, shumë... ditë lindjen, Yes. dam, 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 edhe po. Ama, janë Se me nis me plana, beson që s'dhezin ka njerëz. Sa ta nisi diçka me plan, naj konga, çka do koft, s'hec shkëm qafa. Një pjesë shkurt me qenë TikTok hec mirë, ata nervozohen dhe më qysh Po, çka do po me hec. thonë që kjo në janar u bo që kjo, e kur i keni Shtash, postu? shtash. Qa ditë me njëherë, ha? Do me thonë pi janarit A, jena. dy ditë dhe po. Dy Mas ditë e kanë dy, dhënë tri. pauzë. E që sa jeni bashkë? Po që jena që tash? Orti, kena me knu diçka. Unë kisha pas qef që tash Anisën me bendin. A të pëlqen? Po më e ke këshyrë në herë emisionin, e ke të karo me po në epizod. Bendin e kena super të mirë. Edhe unë e kom që me piano. Kena me bo një kong pak një verzion pak si ma ndryshe, se normal është live band. Po unë e kisha pas që tash një kong me ndëgju nga Anisa edhe bendi Robi Plakët kudo vetë. Edhe mande vazhdojmë me bised e intervist. Qa kom jo bo, qëfar pytje, kom qëtu, të jo tutën. Po.